Përshëndetje dhe mirëmbrëma, kudo që jeni, më lejoni në emër tim, stafit dhe gjithë banorëve të shtëpisë, t'ju uroj festën e Fitr Bajramit, urime gjithë juve bashkë me familjarët e juaj. Zoti ju rujt e ju shpërbleft kudo që jeni. Muji i Ramazanit shkoi e na e lusim Zotin inshallah ibadetet tona na i bën kabul. Më lejoni që t'ju falenderoj të gjithëve ju që keni marrë pjesë në iftaret tona, ju që keni dhuru iftare, pako ushqimore, zeqat e vitra, Zoti kur mos ju hund, Zoti ju shpërbleft. Ne jemi mirënjohës gjithmonë, jemi mirënjohës me vetë faktin se kjo është mundësia që ju mendimet e juja i jepni jetë kuzhinave tona, i jepni jetë shtëpisë të moshuarve. Dhe na obligoni neve që të vazhdojmë me aktivitetet tona humanitare. Zoti ju rujt e ju shpërbleft. Zoti gjithmonë jetën festja u boft. Ne e kemi përgatitur një histori me rastin e festës Fitr Bajramit këtu në shtëpinë e të moshuarve. Po e ndjekim edhe kthehemi në studio. Zoti jetën ja u boft fest, me të vërtet kësaj feste i jep një hari, i jep një gëzim. Ju jeni ata të cilët me të vërtet çdo lot mërzie keni kthy dhe po ktheni në lot gëzimi. Ju jeni ata të cilët me të vërtet keni habit të gjithë kjo sadaka, gjithë ky donacion, gjithë ky aktivitet humanitar, krejt fal jush, fal djersës dhe kafshatës ujë. Zoti kur mos ju hum, Zoti ju shpërblet.
E nga këto donacione, puna jonë vazhdon. Ne vazhdojmë të kthejmë shpresat tek shumë familje. Vazhdojmë t'ja u lehtësojmë jetesën shumë familjeve që kanë nevojë. E një të tillë kemi hapur një bunar, një post të një familje. Dhurim ujë, jetë, po e ndjekim storin. Po, jemi ka shumë të nevojshëm për bunar, edhe javdim për ne shumë, edhe ju shpërblev Zoti me tana të mirat. Se jemi ka pa ujë, tash na keni bë me ujë, na keni bë me tana të mirat. Po, shtëpinë na ka ndërtuar Halil Kastrati, ju falenderojmë për sepri. Diçka shumë të fola i vaj Halil Kastratit. Po, shumë ma let jemi, edhe jemi tonë gëzoshëm me fëmijë, me familje, me krejt jemi. Ju falenderojmë shumë. Po, krejt kena me pas ma letë, ma mire, se kemi hekur në adin për ujë sene, javdim për ne shumë. Ju falenderojmë shumë. Ju shpërblev Zoti me tana të mirat që ja ka dhënë. Me donatur, ju i falenderojmë me donatur të krejt, shumë me radhë. Ata që e mbosh kaktarë Zoti shpërblef, pra ishte historia në fshatin Kiev të komunës së Malishevës. Përveç këtij bunari, ju keni mundësu përmes shoqatës Jetimat e Ballkanit për këtë familje edhe shtëpinë e re. Pra i është ndërtuar shtëpia, edhe i është siguru uji i pije. Zoti ju shpërblef me të mirat e tij. Nga Kieva e Malishevës po shkojmë në Prishtinë, dhurim qelsash për një shtëpi të re. Po ndjekim storin edhe kthehemi në studio. Përshëndetje, po paraqitemi nga komuna e Prishtinës. Sot kemi ardhur me dorëzu qelsat e shtëpisë të re, Fatlum Sadiko dhe familjes tij. Fatlum, ordna. Allah është shpërblet. Zoti është shpërblet. Inshallah gëzoni edhe ju. Inshallah, të tillë, faleminderit. Tashmë vështirë në ambientet e shtëpisë të re, në ambientet e brendshme të shtëpisë të re Fatlumit, e na po lëna me pamje se çish ka qenë vizitën e parë. Sot po paraqitemi nga komuna e Prishtinës, kemi marrë vizitë familja Fatlum Sadikot, familja 7 anëtarësh. Për më shumë rreth historisë tina po ngojmë nga Fatlumi. Po në Fatlum Sadiko, 7 anëtarë, kom tentu mendimin e shokëve edhe familjarëve dikujt me ndërtu një shtëpi për vete. Kom arrit katën e parë, veç me ndërtu bloka. Pjesën e dytë blokave për katën e dytë për thuajse shumicën i kom baqur të punu kapak.
8 vite ose 9 vite kom pas nanën me Metlikën, u konë e smut, konë me në hemodializë. Tash në kohë pandemisë, kur ke pandemia, veç virusi edhe smuja sona edhe veç ka ndru jetë. Për ndryshe kom edhe babën, është 64 vjeqar, vitin e kalum tash një vjetë në kohë të Ramazanit të gjerushëm, ka qenë, ka pas infarkt, edhe është babra, është operu. Ka qenë për punu, edhe tash për nënë edhe disa mujë kanë thonë, veç hajde veç shkën një firmë, ka vëzit kamionin, po për shkak tash të operacionit, edhe aj veç është përfundim. Sona, një vllohë kam është fakultet, edhe praktik, 3 fëmijë, 2 kom shkollë, 1 të vogël. Kjo është jeta jeme, i mënu dhe i sët me bo senet që tu qa ku mëjtë, që kjo është. E ranë është balë, për shkak, so kanë qenë fëmija ma të vogël, nuk ka qenë shumë e ranë, për shkak nështë edhe të angazhimi që e kom pas fokusin, e kom pas ma të madhë të shkallëzova dhe ma herë të nona, të ndihme asojna, nështë edhe se kom shumë herë dhe kom alone edhe fëmi nonash, familjen të me ngusht, për më mënu mu për kujdes me të më përnu diçka ma shumë për ta, po që tash fëmijave që në rrit, edhe vetë i pesti me një dhëmë, ko që shtjerë është, më kështë i ditë. Vojzënve që kam 12 vjeqare, e veç ka fillu më rritë më pos pak në djeshmërinë më ndryshe, nuk është e ditë. Unë edhe para një mujve, a Zotit nuk u gëzëf më ju lutë me thonë Zot mundësa me pos një shtëpi temën, për shkak se me ka folë 3 vlat, me ka dhonë shnetën e thmive, më ka dëkte tepër për mu me thonë, me lutë Zotit, me thonë aframa mundësin të amare një shtëpi, pse se dhe pasionin më të madhe këm pos të thmija. E këm pos shnesh, një në rritë mirë, janë të hojsh, elhamdulillah i Zotit, dhe para një mujve, në shak, qysh edhe dim, që kam qenë dite, ai laf bëjtësit këmë bo me të. Këmë thonë për du me lanë shtetin tem, me dalë dikën, me punu, pa arsye e vetë në konë veç, punë e shpisë. Shtëpia është pak e vogël. Kushtet nuk janë, me thonë, jo të mira, se mungojnë sene shumë, po gjithja ku ndalë, se nonat ja dalin, gratë ja dalin. Po esenca është pak veç të fëmija, në gësht, është sidomos kur punojnë detyra ose diçka, punojnë qëtë, njën janë njën e knej, ose gjume, ngusht, 5 vejt një dhomë është pak problem. Nuk kam që a thëmë shumë. Edhe pse i na mënu, dhe i sët, e avon që ato pak a shumë sot në mëjt nuk i këna lonë me i e keq, edhe baba më ka një mu, po kanë kërtisë. Kanë uqi, ka mo dhe shijet, vrejet, të falen ka të fole, ka t'i bëndet detyra, edhe djali vogël, e shë që shpeshere e ka atë, sa dushti afret diçka, po apet nuk e ka atë knatësinë sa do të më posë. Si të misër edhe vetë, jem konë fëmije, ndryshe kanë qenë kushet atër, po tash për që qika është, këgja është mrena mbonë atë borën, atë mërzin, atë brengën, pëse nuk e ka një vend vetën, ose pëse nuk e ka lirin e vetën më ndruhe, me bo një detyrë ose një diçka. Para pandemisë kom fillu, e kom qitë, e kena bo mendime në shoqnive që atë katin e parë, një katë e kena qitë. Edhe të punu shtu ka pak të ndohë pej, që shtojnë pej ka shotës fëmive, edhe diçka të bëj, kom siguru edhe të bloka, e pjesën tjetër jo s'kom mëjtë. Se ta në veç i ra pandemia, edhe në pandemi shkon shumë hargjimi u shkoko i virusit që ke i smujës nanës, tani edhe i ra virusit, tani edhe dheq e najmur. E caktimi Allahut është, po shkaktar ke virusi, tani sa fillum pak me marrë kohën, tani edhe baba më ra. Kështu që në mëj me thonë që fëminia e më konë gjithë të kujdes për krem. Më pa mundësi për marrë dhe Lili, për shkak të angazhimet ma edhe nuk është këtu heq.
Po nështë çështja të prindve tu, neve na ka punësat, më të më përherë shpia po të kryvet. E ki selam për Halilit. Tha i ban shumë selam, tha na marrën përsi për komplet ndërtimin e shpijës. Allah është për blefti uve, pasi na lel, edhe këtë donator. Inshallah dhe në Allah më mësën të armën, edhe me që të forësën tem që jem, edhe me që të ushtrin tëmë, po edhe me inshallah dhe në Allah më bon edhe thmija të hojrit, e bom edhe na dikur, minimu dikënja, për mes juve, Allah e dhoshtë morën, e dhoshtë shëndetin familje. Mos i sprovohë si neve. Fatlum, ambient i ri, në një vend, vizitën e parë pak e ka ngusht, ankesat e ka më shumë. Po, në fillim e keni pa dhe jo po me ka qenë me vështirë me jetu në që ato kushte që është në kam, veti 5 me një dhëmë, tash që është përshijet, hapsina e madhe, veni maj përshtatëshëm, jeta maj letë, Allah është për bleft, juve dhe gjithë të natorëve qëtë kam bot mundën që nësët me pas këtë shpi e me përjetu ratin e jetës ta manë qërtët. Shumë ma mirë, shumë ma letë. Unë nuk kam fjallë, mjaftu shumë, ju falenderu. Jeni arë një kohë shumë të nevojshme për neve. Nuk me arru kur. Falenderit shumë. Allah ja shtu bereqitin. Inshallah kanë gjithmonë. Me nëzis po presin. Shumë mirë. Shumë. Edhe djalli vogël, pedim po thët Nina me flajt këto tash. Mirë shumë, e kam pritur shumë. Faleminderit shumë. Listën e donatorëve për ndërtimin e kësaj shtëpie do ta bëjmë publike në rrjetet tona sociale, kur del video edhe kësaj familje, e na po e lënë me pamjet e shtëpisë së re. Fatlum, e gëzojmë. Inshallah gëzojmë. Për hajde qoftë. A ka më mirë se fitër Bajramin me prit në shtëpi të re. Pra Fatlum Sadiku, këtë fitër Bajram e pret në shtëpin e ti të re. Fali juve, bamirës kudo që jeni, neve në bovë zoti se bepa që gjdo fest, ata që kanë nevoj, neve të bohemi se bep, që ta festojnë në ambjente të reja, duke ja u letësu, sprovat e kësa jetë Allah e na i letësof neve dhe juve kudo që jeni. E nga Prishtina shkojmë në komunën e Shtimës, është një historia tjetër. Nuk e kam ditë për Basin Halil, që kam e orë sot heq. Apo na folë pak për vetëm qysh të shka? Une Sa antar je? jena 6 antar, dhe më une kam nonën, shoqe dhe 3. Ne jam qështu i pa punë në Basin Halil, që një 5 vjetë jam diagnostifiku me skleruz multiple, kam qenë edhe të kryetari, ka qenë të ndjeni dhe më honë. Janë të milionat të terapia dhe sene, kam probleme me shmajt, ma ka sulmu në më nervin optik, kam probleme me djatin tash, jam i pa punë, jam i diplomu këtë regoj drejt, fakultetin e kam të krynë. Qarë fakultet? Qarë drejti? Po drejtimin e kam histori të kryne, historik përgjeshme.
Po kam probleme edhe me një djale kam pak smut, ka epilepsi edhe ai. Çfarë moshe ka? 3 vjeti ka po cali. Qështu po jetojmë do kushte, jo që ashtë mira, po qa me bërë qështu. Falimderoj shumë që e orë. Inshallah Zoti kur së hupe të rumë gjithmonë. Amen këtë inshallah. Po dhe kushtet shtu për dy këtë shpija. Sa fëmijë ke? I kena 4. Jo, 3 qika, i kam e një djallë. veç që djalla Kjo fëmijë. veç e djallë. Burri? Burri më ka vdekë që 6 vite. Shtu ka pasërë. Tashme që djallë në 7.000 që të bëjtu. Që shpejt? E laj kushtet shtira bëllë që shpija për në pikë. Që sot që kena maru na me burë, me shkena mund, tash për në pikë vëllaj dimi të po në ftëft. Po shumë e bon tash, që shtë bëndë, do të mja bon. Unë jam vete së mund për zemë, së anë jam qështu, me terapi. Edhe këtë qështu me terapi, qatë nep me terapi. Shumë. Me punu s'po mundesh? Jo, vësari, ju nuk po mëj me punu se kom pas një intervenim, të më bësh një korrizor. Në relogji ma kanë bërë që tje. Nuk po mëj me qu rangë, vishka me punu, unë trauna s'po mëj. Jam i diplomë. Që shjetën? Po jetuj me një social, valoj. Me një social po jetuj. Qështu nona kja ka pa ka njerë, kur po mëj po po lënë. Me një social qështu po jetuj. Një penzen djali që e kam ato, e kam terapi. Terapia nuk gjinën në Kosovë, gjinën dhe më onë qështitet jashtë Kosovës. Me qështu po jetuj. Qa e më pësaj. A, ta kanë gjitë dorën e kështë. Qështu ba mirë sa ka ndonë dhe më unë ka pak vitra e sene, kush ka një që jam ka smut. I kam edhe dokumentat dhe mujme t'i kalëzu, që jam smut. Dhe më unë që 5 vjetë jam me sklerozë multiple. Kum dasht me bon intervenim në sy, po më kanë thonë që është e pa mund për diçka se syni i shmaj dhe më unë është dëmtu 100%. 100% është i dëmtu në syni i shmaj. S'po moj me dalu njerëzit kështu, pas me punu s'po moj. Qështu falemderit shumë për te që ja më vizitu. Inshallah Zotit të arun familjen e trun të Amin, tyre. amin, këtë inshallah. Allah që përbleft. Na këna orë me o bo shpinë e rinë. Faleminderit për cilin, shumë faleminderit për juve. Inshallah Zoti ju shpërblen, faleminderit për to. Inshallah Falenderoj kisë. drejtorin e Faleminderit për juve komunës. të komunës, shka jeni, inshallah Zoti ju shpërblen me të madhe. Allah që përbleft dhe Se juve. vëllai i peshin ju nashti Gjeve. shpija po më nëni qasive që me imrena këtë pikë për shas Zotin. E po më rëdhimi tonë dimin, po do të non-stop, natë e ditë me kolëzjan. Allah që përbleft. Falemderit shumë vëtë Alel. Allah që përbleft. Shumë Inshallah falemderit. gëzënë. Falemderit shumë. Kretor, falemderit shumë. Na po vazhdojmë të familja radhës. Komuna e Shtimës, nisje e shtëpisë së re, prasharim i vujtjes, kthim i shpresës. Në për vizitat tona përveç gjendjes reale që e gjejmë shumë të rëndë, ne ballafaqohemi edhe me rrëfime prekse, po edhe me situatat vështira ku gjejmë antarë të familjes, si të kjo familje. Me sëmundje të rënda, Allah ja u letësoft, e Zoti inshallah gjithë të familje që ju jeni bo sebeb për më u bo me shtëpia me banesa. Inshallah Zoti këta i bën sikur juve, t'ja unë gjesin dorën dikuj tjetër e neve inshallah nuk në harrojnë në lutjet e tyre, neve bashkë me juve. Po i kthemi pak edhe një herë muj të shenjtë të Ramazanit, shoqata bamirëse e jetimat e Ballkanit, këtë muj të shenjtë që na e lam pas në startin e këtij muji, pra kemi dhuru mega projektin tonë në Gjilan, tonë mujin është dhënë iftare, kanë qëndru të moshuar në qëndrimin ditor në këtë projekt që ju prej shiriti para mujit Ramazanit. Mos të harrojmë para mujit Ramazanit në qytetin e Prizrenit, ka një zgur themeli 50 shtëpive, ato vetëm janë duke
unë ndërtu vetëm në natën e Kadrit, natën e 27 muajit të Ramazanit, përveç për ditëshmërisë çdo ditë që në shpërnda pako, atë natë neve kemi mësu nga vetë i lumi Zot, nata e Kadrit është më e vlefshme se sa 1000 muaj, e ne kemi zgjedhur pikërisht këtë 1000-shin të shpërndajmë 1000 pako në natën e 27 muajit Ramazanit për 1000 familje nevojtare. Këtë mundësi e keni botë të mundshme juve, andaj Zoti ju rujt e ju shpërbleft, ne po jepim disa pamje nga përgatitja dhe shpërndarja e këtyre 1000 pakove. Gjithashtu të nderuar, gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, shtëpia të moshuarve ka pas vizitorë jashtëzakonisht shumë. Çdo natë iftare, përveç kuzhinave tona 2000 persona, çdo natë ka qenë edhe shtëpia të moshuarve këtu, çdo natë plot e përplot me musafirë të cilët na kanë nderuar duke ardhur edhe duke bo iftar së bashku me neve. Gjithë ju që keni dhuru iftare në për kuzhinat tona, edhe këtu në shtëpinat të moshuarve, inshallah i gjenin kandar të punëve të mira nesër kur do dalëm para Zotit. E përveç vizitave që kanë ardhur më na vizitue me bo bashk iftar me neve, kemi pas vizita të shumta dhe të institucioneve të ndryshme. E njeri ndër ta është Spitali Syrit Italian, spital që na rrin neve gati banorëve, jashtëzakonisht shumë sa herë kem nevojë. Është një vizitë shumë speciale që është bo gjatë muajit shenjtë të Ramazanit, ku janë marrë shumë banorë dhe janë dërguar në qendrën e Spitalit Syve Italian, pra, edhe janë operuar ata cilët kanë pas nevojë për operim të syve. Une, në amortim edhe stafit tim, falenderoj Spitalin e Syve, pra Spitalin Italian. Zoti shpërbleft, nuk është hera parë, gjithmonë na rrin gati ju si spital e shumë institucione tjera që kanë shpreh gatishmërinë dhe i rrin gati shtëpisë të moshuarve për çdo sen që ka nevojë. Ne për respekt dhe nder ndaj këtij institucioni kemi përgatitur një historie gjatë vizitës që kanë bërë te ne këtu.
Kthehemi në sallën operative në Spitalin Italian të Syrit në Çaklavis, në Prishtinë. Do të fillojmë me operimet e kataraktës, ku kemi qenë të shtëpia të moshuarve, jetimët e Ballkanit në Gjinoc të Suarekës. Atje kemi bërë disa ekzaminime bazike oftalmologjike, ku kemi diagnostikuar disa diagnoza për pacientat e moshuar dhe gjatë ekzaminimeve do të thotë kemi arrit me kuptu shumë diagnoza të cilat ka nevojë për operime kirurgjikale në sy. Tani për tani kemi disa katarakta, për si sëmundja më e shpeshtë e pleqnisë dhe po përgatitemi për grupin e fundit që do të kemi sot nga kjo shtëpi e pleqve. Përveç tjerash kemi pas dhe numër të konsoliduar për pastrim të thjerëzës që njihet si jag lazer apo kapsulotomi, të cilat kanë përfunduar në 2 ditë para prakit, do të dje dhe pardje. Kështu që tani po përgatitemi për pjesën finale të grupit të fundit të pacientat me katarakt. Kjo iniciativë është falë menaxhmentit të Spitalit Italian të Syrit, e cila ka bërë në mënyrë vullnetare në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, dhe duhet t'ju falenderojmë edhe në emrin timin, edhe në emër të gjithë stafit, do të thotë për hoxhën e njohur, do të thotë hoxha Halil Kastratin, i cili është duke bërë një punë të jashtëzakonshme me të moshuarit në këto shtëpi. Me të vërtet, për ne si staf i shoqatës bëmirës e jetimat të Ballkanit, në veçanti si staf i shtëpisë të moshuarve, gjithë ky angazhim, interesim për t'i nejtë gati kësaj shtëpie nga shumë akter të ndryshëm, siç ishte Spitali Italian i Syve e shumë ordinanca e spitale tjera private, për ne është motiv, është forcë, mbi gjitha është lehtësim. Ne jemi habit me gatishmërinë e të gjithë juve për t'ju nejtë gati banorëve këtu. Na shprehim mirënjohjen edhe respektin ton maksimal për gjithë juve edhe njëkohësisht e lutim Zotin me shpërbly me gjitha të mira. Dita e parë e Bajramit, stafi ka shku në komunën e Kaçanik me vizitu një familje në kanë prunë storin. Me 4 votërës së një doni, vëllë. Kur qishë së një doni. Në kam pro, s'na kanë lonë keqë. Në kam pro mojle, në kam pro ndime. Po këtu keqa se që këtë katastrofë. Kom pas, a vaj motër se kom pas, vesh babën e nanë kom pas. Pasë ne, si në gjithë kita të 17 bete, edhe të kam mësë marrë vesh kërë ku mërë edhe të kishtë në majtë luftë. Ku marrë të 17 bete di gjohë, për që të mërzitna. Te bajnë bëram në këtë qilinderen. E këzosh bëram i blaj motër atu në kërkush për qilinderen ja, që të di cocët. Që të mërzitë të jeri. Si to i gjazmova të ble, e gjazmenjen e mërzia, si më mësanë. Ja. Eshë njerë jam kom vush, me gjallin me Lirek, kom shku ata kollirinë, ka konë policia gjonë, kom shku të Lirek, me covën, qitalish në kartën, hajtë ka mos jam konë. Ska ku shkojmë, s'kam kërkan. Ato janë majtë luft,
Motër vlasë këm pasit, që vetë mune për malë, të shë mëna banë që nga majtën e vetë, para më këshe majtë. Që për do njëri, këtë du një me shvetë. Se mërzija është. E kush ka familje në eshë, unë e më beshtofu maj, shqyqër se i ka pizotin, mi ka falë Allah. Pa unë e mërzit dhe, ma të kemë këta pa dirë ku pa të ilë, për në beshajvi, këtë i në të katastrofë. Që ato kaj? Ka kemë një shpaj, drej majra konë. Që të mërzita? Dhe ku pa tira që ashtë? A i burën e kam smut, e ka dhe udën katastrofë sub, dhe da shefni, e na gjimrina. Që e shenë kine pak tu, ka dalë. Ata i dhe në petë, që ashtë? Smut e në vetë jam smut. Me shqeqirin, me me ketë jam, tensionin altë kam. Shka me u bo? Ketë shto. Ta shto përshkuj, a ka të punoj më ja, nuk shkon. Ere me gjikës jam, e frajma po më zahet. Me kam, me ketë. Ka me bo, një më pak i gjalli që te, me ki ku qëku e para, që të pojë. Po fështena po në kanë ndimu, shumë katoni në kanë ndimu. Në ka pro harqë, mëjëllë, së në kanë lënë keqë pajek. E po shta së ndalën e konë, që shtaj kjo shkaqëre kja mura sofatat. Se mos me poj sofatat, kjo me nherë be paralizuat. Po hollë kujdis në shumë kujdis në, dësh për bohën, dësh për nonën. A e rënë sasën, që kjo nëmë ka mojtë nënë mujë. Në gjynë shta, ti thamë nënës hajtë shka dërve do njosa, ja, ti be korë. Me këshiri baba nënë, ja bile që to zvën me ngër bukë, ka një vëtë që je veç. Ja blie bukën, ja blie këtë hargjën. Nuk krem me himrina gjemi. Që e kam shil djerë me dërinë shkon, as le mjafë shajnë, as si që shkozoqë. E kone bojna se këftu, pas te. Nuk le. Kam një kallë që atë i bojt atë dromë, me shojt, sa me bojt dorë se për sofata kësaj. E shta nuk të lanë, me të zonë, 500 euro, 1000 euro dënim, së në shkanë malë. I falem dëraj Zotit, një shpojt më marrë e dikush, Allah e rrunë ata që im një manë, Vallaj korqish. I marë 80 euro i marë qësë social me 80 euro që, së fata. Së një adel korqish, së një adel. A me maro në sena, me bo në sena, së në maro në kërgjo. Me im lidhë. Në shpaj në marë, me në marë majra. Bile e ka një shnakartën e onë mikët, kina shku t'ja në një shmi një shnakartë, i ka thonë me shku me mo një qertifikatë. Në Buesne, po qësh me shku në Buesne? Ti më kërkan zi, unë e këta. Hëj pa dokument, s'ma në reqë. Po dimni që shtokë? Që të kina hekë, vëllaj? Ani që me të ta kash mekanizar, ma pa zarë. Ujti me pare, strujnë me pare, këtë e pagujtë, s'po më rënjet. S'më rënjet ishë. Këtë me pare. Ta që paret më kam pru, ta televizor, se kom pasën. Këtë vënd të Shkot më kam pru, s'kom pasën e ka në shite, vëllaj. 5-6 vërë që kom bjesë që shparet.
Ti dhe bëj. Qirat këtë në kanë. Ka është pare t'ja shku, që edhe me fugëra të me gjujt. E ku një të një që kushtaj mrina. Këmani që një të një që qimë këse kushtaj mrina, vëllaj, se me kona dhe këtë. Shka me bë, me ka përcaj. Edhe se jam smut me shtipe, dhe shka me kalë më së në ata dikur, se së ndëroj zarmin, minjar bi. Që të pikje? Pa isha Allah në marrë li shpaj zoti, e rujtër të se me marrë shpaj. Allah, isha Allah, këtë më e rejtash. Që të kena shpajt në struj, si thash, bala gjitha ajo shkon struja, shumë thash dhe shkoje. Shta ke smunët, së nëroj ma i qimet dhe ma shpajt. Jam e të nësia, vëllaj, që taj kë i kam hapa, sa e të kibi pruni dë. Pere janë shtrejnë të edhe fajkshat, atë unë jam a shtrejnë, shka me bo? Mës me i pa i be njëri. Se nëne nuk jam diçka në të rezi, kura kon lufta, jam kon me dhe në të vlajt. Kam pas në bume tërmane, ka kraj se bume, ka kraj në tërmane. Vesh u shtën vesht, bëhu. Se kërat gru është kërë në më shpëret, u vëllohë Allah, që shtë vesht. Dhe nëjre, kur shkoj dikon e upi vendia, kur anë zeftë më nënë shumë, me punat dishka së më punoj, kraj dhe. Shtajnë duhet më shku mu bo operacion, se kam në saj një pjerde. E më kanë thonë 1.500 euro për mu bo operacion. Po një shpi kina nevoj. Me shiri, ku të gëllë në pranik, pa mbe kraje. Me po pak me prej këta mbe krajet më të menë. Me po frejma ftafti dimëna, që të gjimnim në elona, që të në elona, bë në elona mos me i ftafti. A gjë katastrofin. A dhe kena bu në elona, këpër lahat njëri marë me thë, vëllë e këtë shaj për bike. A të vesh një mam gjik, da shif njështë, vesh një mam gjika. E këtë lo që hinë ka shaj bia taj. Kja ato orëzo, që shif një, shë. E këna lidh me tjela, e dimni ta konë ftoft. E në mësane, kjo kopatilla është. Që të sejnet në kanë launa, shë, që janë dhjetra. E në këto, në kanë launa. Që në kopatilla që shë. Sa po e pam storje që vetë pamjet e saj flasin shumë. Bëhet fjalë për Halim Cejken nga fshati Gëllë-Boqic e komunës së Kaçanikut. Halimi është bashkë këtu me neve. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je Halim? Mirë, ju që shini Halim mirë. Me nanën? Po, me nanën. Okej. Nga fshati Gëllë-Boqic? Po, Gëllë-Boqic. Sa antar jeni Halim? 3 antar. Jam me babon, me nanën. Vesh 3 antar. Po, 3 antar. Sa vjeti ki Halim? 41. 41. Po. Nuk je i martum? Ja. Jeton veç me babë dhe me Po, nanën. A punon ai sen? Ja. Pse? Po, kam problem me syt. No, të pashtu i hy. Me syt kam problem se kam në pjerde. Pikë saj, pengonën e qitër. Do të me bo operacion, kanë thonë, pa e bo 3 muaj se ka shumë kalabalek në herë, si të pakuën, tha, të thajrmi. Qysh po jetoni Halim? Po vëlloj, marë një tellatera social. Me tellatera gjithë me bo, a me pagujt strujnë, a me pagujt ujtin, a me blie barna në nëstejme, zdoli. Atë një mënë e kush? Vëlloj, bërë qatë verë se më kanë pronë shtaj për Ramazan,
Allah i rujt. Më kanë pra. E jashtë Ramazanit? Jashtë Ramazanit, kush ka mësoj mbe, kush s'ka, së mbe kush. Qysh e ki emrin Luke? Zlata. Zlata. Ti Zlatia. bojsh dhe jam për shtërtarë. Zlata. Zlata? Po. E Bosnës? Po. Qysh po jeton Zlata? Marë. Veç që djale ki? E kam 4 gjimë, për të janë martom. Janë dapi mije, vesh me kotë jam. A, djem edhe 3 tjeri ki? Të martu? E në cocot i kam di. Okej. E unë e vetë smut jam, me sheqer, me shtipe, me zemër, komt, ku shkili kështa se me shkilë prosh. Vesh me hapa, stabile kam qantë poshtë. A, po muni mi a dalë në fund mujit, diqysh? A ju ndimon në i kusha, qysh po jetëni me të dhe të rëndim? Ja, kur kush, valla shka me botajnë, është. Dikush pa, dikush, ja, mundësin, është. Shka me bëjnë, e burën i kam smut. Qa ka plaki? Plaki pa del për jashtë, gjithë natën del jashtë, himrina, del jashtë, është. Me kraje se marë. E na i smut, është. Apo mund është me nejtë gati babës? Po. Sa ja i smotaj, gjithë natën del jashtë, himrina, bile kja e ban bukon, dënher kës jam unë atoj, i kam shumë e dronë, qëta pleka bu. E pa qare duhet me nejtë gati, me nejtë shpoj atoj. Si që kish nuk është mirë? Po, nuk ka majrë atoj. E si të më shufa, une si jam atoj, nuk ban problemaj. A si daljon e dikon me shku, e i ban torë kësa. Po. Sa është e shtirë? Me përballu këtë jetë? Po, shtira bodh, po shtaj pa qare, babë e kina. Duhet me e këshirë, non e kam këta. Duhet me e këshirë, pa qare. E kam një kohëll që atoj, i bida të rojë shas bajtë i dore. Lumi ti për shpirtin tënë? Sa për më jablje së fatër, sa për më jablje bëvësam në jashë. Në të në për së fatë, asë për më rojnë. Se bukon nuk e ha piksoj. Je meki nuk e ha, vesh bukët bleme. I blje, që se pa shteta. Që se e vuë, që se i ha, që të se nësa. Që sa ko je në Kosovë, kur ke arë prej Bosnës? Ditë bëllë të shirinë. Pa ka, një 13 vjetë ka. 13 vjetë? Ma shumë atë pa, 63 vetë kam vetë. I Bosnë, si gjerë s'ku martë. Unë s'kam asë bla, asë motër, arhisë, të ka lufta e në nanë babë në këtë dhja nuk janë. Ata ka më fort, Kosovë, edhe djetë e nej. Lufta sa këto. Sa ishin, unë e këtë di, se ku më rajnë. Pra, ti po dush me thonë që e konë 5-16 vjetë kur ke arë prej Bosnës në Kosovë. Po. Kjo ti ke pas 5-16 vjetë. Po. Edhe ma ke pas kontakt me... Pa vesh në herë jam ka me gjanë në burë, ku kam pas burë, lere, këllë mos jam konë mo. Ku me shku, se s'kam kërkan hiq. Vlajnë mu të s'kum pas hiq. E në e babën më kam, hajtë, që është to? Pa familje hiq kushtet një muje. Me pas ka një shirimone neve këtu mo. Hiq kërka. Ama shqyqër zote që ke bo familjet madhe Pa këtu. shqyqër pit me këta. Me familje, me Edhe a përshet djali po të adin, po të rrinë ngatë, po të bën hizmet, po të këshyrë. Po, pa në këj si s'ka që në vuse, unë e këshiri që është të plak, ha ka o t'ja mos për mujt. Ja, ti me bo. Pse s'këshyrë mu martu? Po jam koni martom, e këmë shlu. Pse? Po s'bëj ka as buk, as sen, vesh telefon, në unë s'ma dojke, babë mos ma dojke, vesh me dorë të ke. Me një banes. Thash o talo babën, talo nonën, ta fugi, thash dhe në banes, më betoja. E në unë do.
Thash të ja e le babën e nanë mos më shkojsh, tha ja. Thash nënës se një la. Sa shembull i mirë Halim. Babë e nanë s'dëbohet kërkush. Ja, s'bad valla kërkush, dikush i fug. Babën e nanë së në fug. Se kjo më ka rujt. Më ka rajt. Ta fugi nanën s'ba. Halal djalë. Inshallah Zoti Inshallah shpërblen. se asill kërkuj që shton me fug babën e nanë. Amin. Se dikush e ka fug valla. Ose kam gruan baba nanën kërkon e kalon. Pse po më rëzitër Zlata? Ku mos më bëzit njeri, pa familje e keq, e shi që se i kam me vlada më, kur si kam ajtë. Djalin si drita, mashallah, burr, edhe po të rrinë gati, edhe ty, edhe burrit. Po, Për çka keni nevojë më shumë? ma shumë e s'ka zë drejt për shpaj se s'kina. Pse s'keni shpina e pamë, gjendjen shumë tronë? Shpaj, vëllë shkina. Katastrofë shpaj në kina. A mani i mëtë që keni me bo shpi? Pa ku e dim na? Kina qef, pa ku e ti? Nuk e dim. A keni bo kërkes në herë këtu të na Halim? Ja, korën herë në Facebook që të e kumë gjetë, kumë pa në televizor. Se korë s'kina bo ankesë, Pse s'keni bo ankes? Asnjë. po se kina ditë në. S'kina përdojnë në Facebook ase. E tash sytë a i ki më mirë ajo, qatë kanë thonë mjekët, Halim? Po mi bo dhe analiza në Kaçanaj, këtha kur thajrë me ditit për para, i banën e marë në Prishtinë. Se ishtaj, edhe që më rajnë se kënë me shtaj zallë në sajnë, pa më rasin. Që sa ku e ki qëtë problem me sy? Po, valla që një vjetë, po. Të dytë, Po. Zoti. Ja, vesh njoni. Pikë saj, po ma temperaturë. Ki saj një për më tam të në qitër. Allah e të letësot. Amin. Zotë të letësot, inshallah. Inshallah të qërohen. Halim, neve jenë të në këqyrë plët shqiptarë tash këtu. Në ashtë ta del në i kush të du minimu në kësaj. Inshallah. Zotë është për bleftë në atë. Faleminderit. Faleminderit ju që keni arë pak largë, a ju dok largë? Pi Globëqice këtu? Larga, Po lagë është, për zurit pa qore. Kush ju ka Pa prunë? qore, faleminderit. A? Kush ju ka prunë? Një komunës. I komunës Kaçanik. Po. Një komunës, faleminderit. Ka armi ju marrë atje? Faleminderit shumë, po. Në Globëqice në ka. Jo, në Kaçanik kina arë me një turin, mësa në pi Kaçanikët kina arë me një komunës. Faleminderit në ato i Zoti edhe është ma shumë, Zoti e rujtë. Amen. Me Është besniki familje, që punon në me komunën e familje me Kaçanikut. këtë e rujtë Zoti. Amen. Zoti është shpërblev. Besniku na rrin gati neve për çdo familje që kem nevojë, na gjithmonë i gatshëm, si për pak ushqimore kur jem komunën Kaçanikut, si për familje me i verifikue, me i sjellë, me i kthyje. Besniki për ndryshe është atje ul, Zoti shpërblev besnik, Zoti të rujtë. Okej, Halim. Po bohi me shtëpi të re. Faleminderit shumë, Zoti ka lashtë. E ke mirë. Një shtëpi të retë mirë. Faleminderit Zoti të rujtën e So, tajnë, faleminderit. qirtë, Zoti ju rujtë. ja rujtë familje. A ta bëj për haj. Për harë. Faleminderit. Për haj. E gëzofshi, ullu edhe një minut. Ullu edhe një minut. Shtëpia po i bohat, Halimi ka problem me synë. Halim, na do ta kontaktojmë një spital
që i rrin gati shtëpisë këtu të moshuarve, edhe kena me marrë me abo një kërkesë me shku me bëti një kontroll të Spitali Italian i Syve. Edhe nëse nuk e marrin ata, e marrim na, edhe i krymë punë. Pra edhe kontrollat për sy, të rrim gati natë tash ka dal, edhe shka një krymë kontrollat në Prishtinë, shka duhet për mu bo pages e krymë na. Po, faleminderit shumë. Ty Zotit shpërblev që po i rrin gati babës edhe nanës. Po, i rrin gati i rrepa. Gjenet, Nëse fata më se me këtë. Zotit shpërblev. Amin. Gjithë kuj. A ka fesë më të mirë me këthy shpresë e me gëzu familje si kjo e Halimit me gëzu këtë nanë me lëtë me sy. A ka gëzim më të madh nana me pa e vladin në shtëpi të re, e kjo u botë sebep ju, e Zoti kur mos ju humbë, Zoti është shpërblet. Po shkojmë me sigël të misionit edhe rikthehemi në mision. Ditë Bajrami, ne dhonë lajmë po bohim me shtëpi të re. Dynjaja hallë, derte e derte. Po lumit jo që po bohi sebep. Me letësu pak tjetër kujt formën, mënyrën e jetesës e letësim. Shtëpia e re është ka gjemana madhe, jetë e re. Regjia po më thëtë se donatore vetëm e kësaj shtëpie është një motër që është nga Prishtina, ka thonë mos ma përmeni emrin. I ka dhënë 30.000 euro në shoqat për një ndërtimin e një shtëpie të një familje, e na donacionin e saj po e dërgojmë për ndërtimin e kësaj shtëpie. E lusim Zotin që këtë motër Allahu Gjeleshanu me shpërbly me gjithat mirat në këtë botë edhe botën tjetër. Ja falë shëndetin e ja ushtof bereqetin kësaj e gjithë ju që po bohi sebep e po në mundësoni neve me këmtu laj me të mirat uj se gjdo ditë Zotin kur mos ju humbë. Para se me mbyll, si gjithmonë mbyllja këti emisioni. Ramazani ka shku. Inshallah Zotin na bën kabull ibadetin e agjerimin e çdo vepër të mirë që kemi bërë. Megjithatë kuzhinat e jetimave të Ballkanit janë hap 365 ditë në vit. Familjet nevojtare ushqehen me një shuj ditore në këto kuzhina, janë mbi 2000 persona çdo ditë që ushqen këto kuzhina tona. Aktivitetet tona nuk kanë qenë kurrë veç për një muaj të shenjtë Ramazanit, po kanë qenë gjatë tërë vitit. Qëndrime editore për të moshuar dhe shtëpia e të moshuarve këtu në Xhenec aktive 24 orë. Mirëpresim sadakan, donacionin, kurbanin, e çdo gjë që ju keni mundësi për me i mbajt gjallë edhe me vazhdu tutje me aktivitetet tona humanitare. Andaj të gjithë ju të cilët keni dëshirë që përmes jetimave të Ballkanit ndihmoni familjet nevojtare edhe ta ndihmoni zhvillimin e aktiviteteve humanitare, këto janë mundësitë ku ju mund t'i dërni donacionet e juja për shqiptarët që jetojnë edhe punojnë në Zvicër, këto janë donat e shoqatës tonë në Zvicër. Nga Zvicra kalojmë në Gjermani, kjo është adresa dhe gjirollogaria e shoqatës tonë në Gjermani. Për shqiptarët që jetojnë edhe punojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këto janë donat e shoqatës tonë atje. Në Kosovë është Banka Ekonomike, ProCredit Bank edhe Banka Kombëtare Tregtare. Në Maqedoninë e Veriut, këto janë të dhënat e shoqatës tonë. Gjithashtu shoqata jonë posedon edhe GoFundMe, si dhe adresën e PayPal-it për ata cilët të kanë më lehtë me i dhënë donacionet e tyre. Të gjithë ju që posedoni numër Vala, vetëm Vala, edhe keni dëshirë të ndihmoni shoqatën përmirëse e jetimat të Ballkanit, mund të dërgoni një SMS në këta numra 55333, 55444 dhe ju ndihmoni me 1 euro shoqatën përmirëse e jetimat të Ballkanit. Ky është emisioni kësaj nate,
është natë Bajrami, e ky Bajram është edhe nesër, edhe pas nesër. Gjithë ju që keni mundësi, qoftë me donacione financiare, për qoftë edhe me donacione fizike, me vizitu një cmur është sevap, me ja ledhatu kokën e një jetimi, sa flëkën kokë që keni shpërblime. Bëni mirë, sepse e mira do t'ju kaplon këtë botë edhe botën tjetër. Unë Halili, stafi dhe banorët e shtëpisë ju përshëndesëm edhe njëherë ju urojmë fitër Bajramin, shihemi të premte.